ëndra për modën amerikane bëhet realitet. Tani koleksioni të reja të verës nga USA Boutique Plus prezentohen edhe në qendrën tregtare Tivoli në Shprehtenbach. Stili amerikan vjen tek ju me çmime absolutisht dvoliçme në vitin jubilar të Shopping Center Tivoli. Ejani më njëherë dhe përfitoni 20, 50 e deri në 70% zbritje. USA Boutique Plus, stili që të përshtatet.